Allahu thot, nëse dëshiron të adish, a je prej të shpëtuarve në botën tjetër, ajo, ndëgjo çfarë thot Allahu në Kur'an. Nëse dëshiron të adish, a je i shpëtuar në botën tjetër, me këtë botë, ndëgjo mirë çfarë thot Allahu në Kur'an. Thot Allahu, Qad aflaha al-mu'minun. Kanë shpëtuar besimtarët. O Allah, cilët janë këta? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ata të cilët në namazin e tyre janë të kujdesshëm. Të kujdesshëm do në thotë namazin të falësh, ibadetin tënë të bëjsh me përkushtim ndaj Allahut Gjellëshanu. Wa innaha la kabiratun illa ala alladhina khashi'un. Thotë Allahu, ajo është çështje e madhe për disa, i duket e rënd kur ti thosh dikuna, ngritu dhe fali namazin, bën ibadet. Thotë jo, se s'kom kohë, s'kom vakë, s'kom. Thot kjo është çështje madhore përveç illal ladhina khashi'un. Thot përveç atyre të cilët kanë frik Allahun me përkushtim e falin atë. Thot Allahu, Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أيمانهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ أُولَئِكَ هُمُ الْوَارِثُونَ الَّذِينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ خالدون. Kanë shpëtuar besimtarët. Cilët janë të shpëtuar, o Allah? Ata të cilët në namazin e tyre janë të përkushtuar, të kujdesshëm. Ata të cilët vinë ta falin namazin e tyre për t'ju nënshtruar Allahut subhanahu wa ta'ala. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Dhe këta të cilët e falin namazin nga fjalët e kota largohen. Walladhina hum liz-zakati fa'ilun. Dhe nëpërmjet kësaj çështje namazit, faljes namazit, përkushtimit në namaz, mundohen që zemrat dhe shpirtrat e tyre të pastrojnë. Walladhina hum li furujihim hafizun. Nëpërmjet kësaj namazit, ibadetit, e ruajnë nderin e tyre, e ruajnë moralin e tyre, përveç nuk i afrojnë veprave ndyta, përveç gave të tyre dhe ato që i kanë protësi tyre. Kush vepron jashtë këtyre, a i ka bërë zullum vetës të ti. Walladhina hum li emanatihim wa ahdihim ra'un. Dhe ata të cilët kur kanë ndonjë amanet, ndonjë porosi, i qojnë në vend ato. Amanetin,
nuk e shtremojnë amanetin, nuk e shtremojnë fjarën Allahut së është amanet. Namazin nuk e shtremojnë së është amanet, e qojnë në vend. وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ Thotë Allahu, dhe ata të cilët për namazin e tyre kujdesin, i rujnë namazet e tyre. Thotë një vend tjetër Allahu, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين رواني نمازن ايواي فالني اتو اذا نمازن امسن تيكين ديس ذا نغريتوني فالوني ما اتاكش فالوني كشان تا اولئك هم الوارثون Thot Allahu, ata janë trashëgues. Çfarë trashëgues? Alladhina yarithun al-firdaws hum fiha khalidun. Ata të cilët e trashëgojnë xhennetul firdaws. Në ta do të jenë përgjithmonë. Muhammed a.s. ka thënë, kur ta lutni Allahun për në xhennet, lutni për xhennetul firdaws. Që Allahu më avdhon xhennetin firdaws. Qështë të harrim këtë rashëgimi, duke ju përkushtuar Allahut në ibadete, në jetën tonë, të përdishme me ibadete, duke ju përkushtuar. Qëka dëmë tëtë më ju përkushtu Allahut? Që ti në momentin që i përkushtosh Allahut namaz, mos me qenë prezent dunjaja në zemrën tënde, kur tush Allahu Akbar, Allahu Akbar, që dunjajnë, fëmija, puna, pasuria, të gjithë tani nuk kanë vend tek unë. O Allah, tu kam përkushtuar tyje, me ndjenja, të shikosh në vendin e sejdës, dhe ashtu si që ka thënë, një asket kërë kanë pyet, se si falisht e si e bo namazin, ka thënë, kur të marrë të gbir drejtona ka kibla, e paramendoj qabën parameje, siratin, urën e siratit, të këmbët e mija, si kur tani po qëndroj, thëtaj, Gjenetin në të gjavë, gjehenemi në të majtë, thot, me lekun e vdekjes në bikok, kështu përkushtone në namaz, thot, dhe e paramendoj Muhammedin a.s. duke më vështruar mua, qëfar namazi unë poboj. Kështu ka qenë, Ebu Talha el Ansari, një sahabi, i cili në kopshtin e ti, ishte një dit duke u falë namaz, dhe pa prit mas kaloj një shpend pranë aty. Ky edhe ja shikoj, ja lishoj sytë e ti, po e ndjek, deri sa humbi kjo zogë. Pasaj dhe ku u shka bona mune, Ebu Talha. Shkon të kiqarë të Muhammedi a.s. dhe i thot, oj dërgure Allahu, kopshtin që e kam pronsi, e ja prej sot sadak, që Allahu të ma fale ate që kam vepru. Qka kje vepru o Talha? Ebu Talha ka vepru, që është dekoncentru në namazin e ti. Për atë Allah thot, Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq. A nuk ardhët Allahu koha për ata që kanë besuar që zemrat e tyre ta kenë frikë vetëm Zotin, dhe nga jo që i ka ardhë vërteta Kurani, Abdullah ibn Mesud, thot kja jetë ka zbrit në Mekë, kur na i kishmi prej islami tonë, prej shpaljes, vetëm 4 vite. Në fillim, kritësisht muslimanve, Allahu ka qërtu besimtarët, që në namazin e tyre, në ibadetet e tyre, çështjet e mbrenshme zemrës, mos ndërhyje tjetër kush përveç Allahut, friga ndaj Allahut, devotshmëria ndaj Allahut. Por atë Rabiu ibn Ka'b, një sahabi tjetër i cili ka shërbi Muhammedit a.s. thot i shërbesha ditën Muhammedit a.s. dërsa natën flisha të dera ati dhe shpesh më dhirte gjumi e ndisha Muhammedin a.s. duke thënë Subhani Rabbi el A'la, Subhani Rabbi el A'la,
Subhani Rabbi al-A'la. Prap më zinë të gjumi. Kërë më dilke prap gjumi natën, endisha duke thënë, Subhani Rabbi al-A'la. Që atë dojen që e thujmë në sejzdina. Që do më thonë, i patë me ata është zëti im, maj larti. Një ditë të prej ditësh, i thash, oj dërgore Allah, më tha, hetë ka ore bia. Muhammed Resam, i ka thënë, ore bia, më afro mua nga të. Shans i ardë për rëbijan, i ka thënë, kërko që të duash, do të jetët. Oh, Muhammed Resam, po i thotë rëbijas, një djalosh tri, pi thotë, lip o rëbija, qka ki qep, ka më të dhonë. Para me ndoni tash në këtë situatë, rëbija thotë, qka do të që ti kërkoj Muhammed Resam, qka ti kërkoj? A BMW, a Mercedes, a qfare? Qfar ti kërkoj, unë tani? I thash, oj, ndëgjoni kërkesën e rëbijas. Mene me veti këtë, kur të keni kërkesa. Rëbija, ndëgjoni kërkesën e rëbijas. Qfar i ka kërku? Thot, oj, dërgurë e Allahut, dëshiroj shoqërimin tëndë në gjennet. Rëbija, si thotë Muhammed Resam, oj dërgoj Allahut, dëshiroj që të shoqëroj në gjennet. Përgjigja qëfar i ka thënë Muhammed Resam, Rëbija? I ka thënë, fe e inni bi këtër të së gjud. O Rëbija, hecka, më ndihma me sejtë të shumëta. Falë namaz, të thotë namazi është dera, porta, për të futë në gjenet, mjeti që të futë në gjenet, pa namaz, mos është për së gjenetin. Dhe që mund është mi përshëndet për i lartë. Pa namaz, vëlla i ndëruar, besimtar, mos është për së gjenetin. Muhammed el-Esrami thotë, Rëbijas, më ndihmo me sejtë të shumëta. Kështu kanë qenë këta burra, që e kanë adhuru Allahum. Allahu thotë, kanë shpëtuar besimtarët, ata të cilët gjatë namazit të tëre janë të kujdesshëm, i nderuar vëlla, i nderuar xhamat. Mos t'jesh prej atyre të cilët namazi të vjell prej namazit tënd. Ka thënë Muhammed Sam, hajduç, ma të mëdhaj, ma të këqij janë ata të cilët vjedhin gjatë namazit. Qyshu dhurë Allah, namaz vjedh? Po, ka thënë i endë shikimet, herë në një anë, herë në tjetër. Kanë thënë, kur kanë spjegu në efejre, ka ardhë transmitime se Allahu e shikon robin e ti gjatë falis namazit derisa aje bon. Derisa fal namaz robi, Allahu e shikon atë. Në momentin thot, që e lëviz kryet anën e majt, anën e gjatë, këshirë të ashtë në këshirë, thot Allahu, a gjojt e diken qëtër matë mirë se une? A po kërkon diken qëtër? Dhe kështu ti, për që ndrosh në ate që po flasë mina për gjenetin e kësaj dënjaje. Që kjo është gjenetin e kësaj dënjaje. I bëndë e mija, dhe në fund po e përfundoj, ka thënë, me sa kin ehlu dënja, kharëgju min hadhi dënja, o ma dhaku atje be ma piha. Ka thënë, jënë të mjerë këta njërës të dënjajës, njërës të dënjajës, që e kërkojnë dënjajën, thot kanë dalë prej kësaj dunjaje pa shiju atë sendin më të mirë që kanë dunjaje. Kur kanë pyetur për cili është ky sendi më i mirë, ka thënë ta njohësh Allahun. Me njoft Allahun. Çish e njeh Allahun nëpërmjet ibadetit duke i bërë namaz, atë i lutim Allahun xhaleshanu, do bëj për atë të cilët përkushtohen në ibadet ndaj tij. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.